Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Një çift bashkëshortë të shpronar të një farmacie në Sarandë janë vënë pranga nga policia pasi u janë gjetur një sasi e madhe medikamentesh të futura kontraband, të cilat kapnin një vlerë prej rreth 70.000 euro. Drejtori i Drejtorisë Vendore të Policisë Ulor, Genti Amberberi, në një deklaratë për median, ka dhënë detaje nga operacioni. Ndëgjesat publike për hartimin e projekt buxhetit 2023 janë dalur sot në Labov të Zhapës, sesia administrative Odrije, kryetari bashkisë Flamur Golemi, pohoi se propozimet e banorëve do të jenë prioritet për buxhetin e ardhshëm. Fermerët e Konispolit kanë nisur tërheqjen e kartës së naftës falas. Janë mbi 350 fermerë të kësaj bashkie që janë bërë pjesë e kësaj skeme, e cila ka sjellë edhe rritje të sipërfaqeve të mbjella me kultura të ndryshme. Afati përfundimtar për tërheqjen e kartës së naftës është vendosur data 15 tetor 2022. Programacioni të televizionit tonë së shpejti do të shtohet një emision i ri kushtuar botës fëminore. Fëmijët do të mund ta ndjekin çdo të diel paradite në orën 10 në titullin Ora e Fëmijëve. Ju njohim tani më gjerësisht. Një çift bashkëshortësh, pronar të një farmacie në Sarandë, janë vënë pranga nga policia pasi u janë gjetur një sasi e madhe medikamentesh të futura kontraband, të cilat kapnin vlerën e 70.000 eurove. Drejtori i Drejtorisë Vendore të Policisë Vlorë, Genti Amberberi, në një deklaratë për median, ka dhënë detaje nga operacioni. Jam këtu për të bërë prezent rezultatet e operacionit policor të koduar Storiç, i zhvilluar nga Komisariati i Policisë Sarandë në bashkëpunim me Seksionin e Krimeve Ekonomike e Financiare në Drejtorinë Vendore të Policisë Vlorë dhe me prekurim për gjykatën shkallës para Sarandë, si rezultati i cilit është goditur një rast i kontrabandës me medikamente mjekësore të llojeve të ndryshme. Seksioni për hetimin e krimeve ekonomike e financiare në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Sarandë në kuadër të përmbushjes së prioriteteve për zhvillimin, evidentimin dhe goditjen e kontrabandës me mallra për të cilët paguhet aksizë, mbështetur në inteligjencën informative se në një farmaci në qytetin e Sarandës tregtoheshin medikamente mjekësore të dyshuara të kontrabanduara nga dy shtetas, të cilët mbanin dhe në banesë atyre medikamente të ndryshme, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Storiç. Operacioni nisi në lagjen nr. 1 Sarandë, ku shërbimet e policisë gjatë kontrollit të ushtruar në farmacinë e shtetasve KA dhe AA bashkëshort gjetën një sasi medikamente të llojeve të ndryshme, pas shoqëruar me dokumentacion për kartës, të cilat ishin futur kontraband. Operacioni ka vijuar me kontrollin e banesës së këtyre dy shtetasve, të cilët janë munduar të orientojnë shërbimet e policisë në një banesë tjetër, duke shmangur kontrollin e banesës së tyre. Shërbimet e policisë kanë ushtruar kontroll në banesë të bashkëshortëve, ku kanë konstatuar dy dhoma në të cilat ishin magazinuar 1287 lloje medikamentesh mjekësore në sasi të ndryshme, me vlerë rreth 70.000 euro. Medikamentet mjekësore sekuestruar me cilësinë e provës materiale. Në përfundim të veprimeve në kuadër të operacionit Storiç, u bë arrestimi në flagrancë të shtetasve KA 64 vjeç dhe AA 62 vjeç të dy banuesve të Sarandës. Materialet për këtë rast i kaluan prokurorisë pranë gjykatës shkallës së parë Sarandë për veprimet ndeshme për veprat penale, kontrabandën e mallrave për të cilat paguhet aksizë, tregtim dhe transportim i mallrave që janë kontraband, ruajtje dhe depozitim i mallrave kontraband, pastrim i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, fshehje të ardhrave të kryera këtu në bashkëpunim. Në lidhje me këtë rast, Drejtoria Vendore e Policisë Vlorë në bashkëpunim me prokurorinë po zhvillon hetime të thelluara për të zbardhur, dokumentuar në prova ligjore dhe për të vënë para përgjegjësisë penale persona të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Strukturat e policisë që operojnë në qarkun Vlorë, ato vendore dhe të kufirit, në bashkëpunim me agjencitë lisë patuse dhe qytetarë, do të vijojnë me intensitet operacionet policore për të goditur veprimtarin kriminale në cilëdor fushë që është faqet dhe në këtë kuadër. Ftojmë cilindoj që disponon informacion të denoncoj rastet duke i garantuar anonimat të plot dhe reagim të menjëheshëm të panjanshëm. Dëgjesat publike për hartimin e projekt buxhetit të 2023 janë dalur sot në Labov të Zhapës, njësi administrative Odrije. Kryetari i bashkisë Flamur Golemi pohoi se propozimet e banorëve do të jenë prioritet për buxhetin e ardhshëm. Bashkia Gjirokastër po vazhdon turin e dëgjesave publike në njësitë administrative për të qenë sa më pranë problemeve të komunitetit. Ditën e sotme janë dalur në fshatin Labove Zhapës, ku diskutua për problemet e ndryshme që banorët e kësaj njësie hasin në jetën e përditshme, si mungesë infrastrukture, ujë, energji e të tjerë. Kryetari i bashkisë Flamur Golemi gjatë takimit u shpreh se problemet e paraqitura nga ana e banorëve do të jenë prioritet i bashkisë për buxhetin e vitit 2023. Sot është momenti të flasim, të diskutojmë
me buxhetin e bashkisë çfarë duhet planifikuar për vitin tjetër, por edhe thash edhe me buxhete që nuk do vinë thjesht nga bashkia, por edhe nga donatorët, edhe nga pjesë të tjerë, edhe vetë investitor privat që mund të afrohen, qoftë në pjesën e turizmit, qoftë në pjesën e investimeve të tjera, por flasim për një zonë që rritjen ekonomike e ka vetëm nga turizmi. Nga ka ngelur qezma poshtë, ka humbur ujë. Qezma originale e fshatit. S'ka mi ujë temi nja 2 muaj që ka ikur. Fare pik. Vetëm kam halë e poshtë, që ka një depozit në kraun tjetër. Tani këtu, ta kam për një bucel, që marim të. Ajo bucela, për mua, është shumë e madhe. Me ujë që vjen nga lartë, nuk e mbush të bucela. Dëgjesat publike do të shërbejnë për zgjidhjen sa më të shpejtë të problematikave që hasin më shpesh banorët e zonave rurale. Fermerët e Konispolit kanë nisur tërheqjen e kartës së naftës së Falas. Janë mbi 350 fermerë të kësaj bashkie që janë bërë pjesë e kësaj skeme, e cila ka sjellë edhe rritje të sipërfaqeve të mbjellura me kultura të ndryshme. Afati përfundimtar për tërheqjen e kartës së naftës është 15 dhjetor 2022. Fermerët e Konispolit nga viti në vit, përveç rritjes së sipërfaqeve të mbjella me kultura të ndryshme, janë bërë pjesë edhe e subvencioneve në bujqësi. Gjatë këtyre ditëve, zyrat e AZBR-s kanë punuar për shpërndarjen e subvencioneve, kryesisht të naftës, e cila ka patur aplikimet më të shumta. Subvencionet na ka orientuar specialistët e bashkisë. Na kanë ndihmuar në aplikimin online, është bërë procedura e përzgjedhja ku është bërë në ministria, edhe ka konkluduar me sukses. Ne kemi marrë subvencionet nga të parët, edhe blektorinë e kemi të matrikuluar, numrin e kemi edhe më tepër nga sa që fashe e AZBR-s. Jemi aplikantë të rregullt. Kemi marrë subvencionimet, jemi fermerë të rregullt me nipte të matrikuluara të gjitha kafshët. Ndërkohë, kryetari i bashkisë Shuaib Beqiri thotë se përveç sipërfaqeve që janë rritur, gjithashtu fermerët janë ndërgjegjësuar nga viti në vit duke parë benefitet e mbështetjes që japin fondet e AZBR-s. Që me daljen e vendimit dhe fillimin e aplikimeve, ne vendosëm në dispozicion të blektorëve, të fermerëve dhe të bletarinësve, hapëm zyrat e bashkisë me qëllim dhe të njësive administrative, me qëllim që t'ju vinim në ndihmë për të bërë aplikimin dhe për të kapur kohën e aplikimit, për t'ju shpjeguar për gjithë dokumentacionin që duhet të dorëzonin dhe për t'ju asistuar deri në fund me qëllim që ky proces të mbyllet dhe të jetë sa më mbar. Dhe aktualisht për moment të flasim, ne kemi marrë të dhënat e fundit të datës 30 shtator, ku kemi aplikime në bashkinë e Konispolit për naftën, kanë qënë 434 fermer, nga të cilët 323 janë shpallur fitus dhe e kanë marrë naftën, dhe në pritje janë 91 fermer, të cilët dhe këta do të marrin nga informacioni që ne kemi, thjesht po bëhet shtyrja e listës, zbritja e listës, në qëllim dhe verifikimi i plot i dokumentacionit që themi që do mbyllet gati thuajse 100%. Në lidhje me blektori, aplikime kemi bërë 136, nga të cilët 111 blektor i kanë marrë subvencionin lekët, i ka kaluar lekët në llogarinë e tyre deri në datën 29 dhe 21 janë në pritje. Për bletarin, deri tani kemi bërë aplikime 58 bletëritës, nga të cilët 30 kanë dalë fitus dhe i kanë marrë dhe këta, kanë kaluar lekët në llogaritë e tyre, 28 janë në pritje. Nga vitin në vit me aplikimet kemi qënë gjithmonë në rritje. Kjo, si pasoj e rritjes së ndërgjegjësimit fermerve, për të bëjeni, dhe pastaj dhe ndjekja gjatë aplikimit me qëllim që të jetë sa më saktë mos të dalin humbës.
Konispoli vitet e fundit ka njohu zhvillimin më të madh në sektorin bujqësor. Shumë investitor vendas, por edhe të ardhur nga vendet e tjera të Shqipërisë, po investojnë kryesisht në kulturën e shegës, kivit, ulirit dhe agrumeve. Pas kontroleve për certifikatën e re të kontrollit teknik, po dali në pa të gjitha ndërhyrjet abuzive me kilometrazhin e makinave të përdorura. Ky fakt pohohet nga specialistët e drejtorisë së transportit në Gjirokastër, të cilët thonë se më shumë se 30% e mjeteve që qarkullojnë në qarkun e Gjirokastrës kanë rezultuar mbetëse. Më shumë se 30% e automjeteve të cilat qarkullojnë në qarkun e Gjirokastrës kanë rezultuar mbetëse pranë degës së kontrollit teknik në drejtorinë e transportit rrugor. Bëhet me dije nga drejtues të këtij institucioni se mjetet janë të vjetra dhe të amortizuara, ndërsa një tjetër problematik duket se është edhe ajo e ndotjes së ajrit. Sipas të dhënave nga dega teknike, prej muajit janar dhe deri tani janë kontrolluar 5400 mjeta. Drejtues të këtij institucioni e cilësojnë shqetësuese shifrën prej 30% të mjeteve të cilat kanë rezultuar mbetëse për shkaqe të ndryshme. Në rang qarku duket se mjetet në përdorim nga qytetarët janë të vjetra, dhe nga ana tjetër edhe shërbimet e serviseve nuk kanë cilësinë e duhur. Ka filluar dhe kontrolli i kilometrazhit, pra kilometrat e mjetit, dhe shumë prej tyre rezultojnë me probleme në këtë pjesë. Flasim për kilometrazhin, çfarë nën kuptojmë konkretisht? Atëherë kilometrat që ka përshkruar mjeti nga momenti i prodhimit deri në momentin e kontrollit. Shumë mjete rezultojnë me kilometra të ulura. Pasi shitësit përgjithsisht i ulin ato dhe pastaj shesit, me qëllim që mjeti tyre të duket më i ri. A kemi një limit kohor të kilometrave në këtë rast për një automjet në varësi të le të themi të pjesës së rregullave teknike? Atë mesatarisht një mjet realizon rreth 12.000 kilometra në vit. Kjo është një shifër mesatare, pastaj ka mjete që do të thënë varen nga destinacioni i tyre i përdorimit. Po flasim për mjetet përdorimit vetjak në këtë rast, janë rreth 12.000 kilometra në vit. Ka mjete që përshkojnë më shumë, ka mjete që përshkojnë më pak, varen nga përdorësit të tyre. Cilësuat pra 30%, çka do të thotë që mjetet janë, le të themi të... Realisht është një shifër e lartë, pasi ka të bëjë kjo dhe me moshën e flotës mjeteve që ne kemi, pasi shumica prej tyre rezultojnë rreth 20 vjeçare, që detyrimisht amortizohen me kalimin e kohës. Probleme kemi me shërbimin e serviseve, këtu në rajonin tonë, pasi nuk janë në lartësinë e duhur, problemi pjesëve të këmbimit që ndoshta nuk rezistojnë asa duhet e kështu me radhë. Çfarë do ndodhi me këto mjete në këtë rast? Këto mjete rezultojnë ngeles në kontroll teknik, pas shfryrohet në raportin e kontrollit teknik arsyet për ngelje, duhet të shkojnë në servis, të riparohen dhe kthehen prapë. Në varësi të defekteve përse ato ngelen, disa prej tyre domethënë nuk duhet të qarkullojnë në rrugë, siç është probleme në sistemin e frenimit apo probleme në sistemin e drejtimit, të cilat duhet të paraqiten më njëherë në servis. Kjo përqindje lartë e mjeteve mbetëse në kontrollin e degës teknike duket se qartëson faktin që shqiptarët përdorin masivisht mjetet e amortizuara dhe të vjetra që në blerjen e tyre, pasi është pamundësia ekonomike për të marrë një automjet të ri. Për këtë arsye, shumica e mjeteve që qarkullojnë krijojnë nga ana tjetër një ndotje masive të ajrit. Gjithashtu një fushatë e gjerë që po bëhet nga drejtoria e transportit është edhe pjesa e ndotjes. Shumë mjete kanë një ndotje të lartë të ambientit dhe kjo zë një përqindje të konsiderueshme të pjesës së mjeteve që janë mbetës. Ara një shekullore në fshatin Tërbuq po rrezikon jetën e banorëve. Kjo pemë prej disa kohësh është degraduar, ndërkohë që banorët apelojnë për marrjen e masave. Një arë, e cila është ekzistuese prej më shumë se një shekulli më parë, në fshatin Tërbuq të njësisë administrative Odrije, i vendosur 15 kilometra larg qytetit të Gjirokastrës, po degradohet dita ditës, duke rrezikuar edhe jetën e qytetarëve, banesat përreth, si dhe mjetet që kalojnë poshtë saj. Banorët e kësaj zone rurale prej 20 familjesh kërkojnë dhe apelojnë ndaj organeve përkatëse nëpërmjet mikrofonit të RTS Gjirokastra që kjo pemë shekullore e tharë të pritet, pasi është kthyer në rrezik madhor për komunitetin dhe jetët e tyre. Këta të fundit shtuan ndërkaise kanë hasur këtë rrezik vazhdimisht. Kjo është, unë s'kisha lindur akoma. Unë nuk isha lindur akoma. Ç'të them, unë jam 75 vjeçë.
kjo ka mbi 75 vjet. Ar. Edhe kështu kjo. Tani kjo do rrezikoj o makinë, o njerëz, pa rrezikoj rjetën, do ta bëj në naprap, çka s'të bëj? Njerëzit, numri njerëz të jetë në vend. Nëse do na ndihmoj bashkia. Un kam qenë vet aty, që kur ja për lopën, më ra dega aty në kokë, mirë që ika se jesh do kisha pësuar unë. Mase nuk ditja, po dëmtime do kisha. Ka shumë vjeçare. Probleme ka, se me frikë kalojnë dhe ne, mi me makina, se makina të dëmtoj, po i rallë njërut një kokë, ja, ta presin ata që kanë, janë kompetent për të prerë, ta presin. Programacionit të televizionit tonë në shumë shpejt do t'i shtohet një emision i ri kushtuar botës fëminore. Fëmijët do të mund të ndjekin atë që do të diel paradite në orën 10 në titullin Ora e Fëmijëve. Ora e Fëmijëve është emisioni më i ri që do t'i shtohet programacionit të RTS Gjirokastra. Ky emision i është besuar drejtuesit të studios muzikore Haxhi Selfo, këngëtarit të mirë njohur Gentian Selfo, i cili prej vitesh i është përkushtuar përgatitjes së talenteve në fushën e muzikës. Selfo ndërsa ndan me ne tematikat e planifikuara për të trajtuar, shprehet se për realizimin e tij do të bashkëpunohet me Qendrën Kulturore të Fëmijëve Fato Berberi. Është një emocion i veçantë, pasi unë jam marr gjithmonë me aktivitetet e fëmijëve, por kjo surpriza e emisioneve që do zhvillojmë pranë stacionit televizion Gjirokastra, që është një televizion mbarkombëtar, na ka gëzuar pamas fëmijëve dhe mua. Këto emisione do të zhvillohen me tematikat të ndryshme për botën e fëmijëve, me tematikat do me thënë të larmishme, duke shprehur talentin, duke bashkëbiseduar me mësues veteran, po duke folur për abetarin, po duke folur për këngën, duke bashkëbiseduar me një kompozitor, me një autor libretist apo kompozitor. Do të jemi në bashkëpunim me Qendrën Kulturore të Fëmijëve Fato Berberi, pasi do të jenë dhe ata të shprehin talentin e emocionet e tyre, sepse Qendra Kulturore të Fëmijëve ka fëmijë të talentuar si violinista, aktor të talentuar, pikturista, dhe ne do të jemi në bashkëpunim këta fëmijë me Qendrën Kulturore të Fëmijëve, sepse dhe këta fëmijë, ata fëmijë janë pjesë e komunitetit. Do të jemi me disa programe që i kemi në vijim, një koncert, një aktivitet me këngë të huaja italiane. Do të kemi një aktivitet të përgjithshëm me rastin e 7 marsit, për të respektuar festën e nënës dhe të mësuesit, dhe do të kemi dhe një aktivitet gjithë përfshirës me talentet, me përzinë e talentet për zërave të rinjë, si që është eventi i Gjeniu të Vogël, që zhvillohet në Tiranë. Dhe pasaj, do t'i përshtatemi dhe festave si Krishtin e Zvitëri, si një qershori që do të na vi më vonë, tjera më radhë. Të pranishmit e përhershëm në studion e RTS Gjirokastra do t'i jenë këta fëmijë, të cilët me zërat e tyre do t'a bëjnë më të dashur këtë emision. Ti quesh? Anela. Po, në qarë klasë e ti? Në klasën e parë. Po të pëlqenë kënga ty? Po. Sa ko ke që mëson? Një vit. Po. Sa këngë kënduar ti? 3. Unë quëm Derana. Jam në klasë të parë. Kam një vit që punoj me profesor Genon dhe më pëlqen shumë. Të këndosh, e? Po. Unë quëm Greysi. Po, Greysi, sa ko ke që merresh ti me këtë këngën me mësues Genon? Një vit. Në qërë klasë e ti? Jam në Kopësht. Sa bukur. Po mendon që ti kur të rritesh bësh një këngëtare? Po. Cilat janë këngët që ke kënduar? O Maçok Çamarok. Unë i quhem Aleksandra Gjollesi, vim nga shkolla Muhammed Gjollesi në Lazarat. Më pëlqen shumë të këndoj. Unë kam 3 vite që jam në kursin e profesor Gentiani dhe më pëlqen shumë të këndoj. Në një të ardhme unë kam dëshirë që të bëj pjesë në disa emisione konkurruese si dhe të bëjmë një këngëtare në një të ardhme. Unë jam Rihana Çelo, jam në klasën e 7 në shkollën Koto Hoxhi. Në studion muzikore fëminore Haxhi Selfo jam pjesë prej 4 vitesh. Me profesor Gentianin jam edhe këngëtare, por gjithashtu edhe prezantuese të gjitha aktivitete prej
prej 4 viteve. Më pëlqen kënga, por të themi që më pëlqen edhe prezantimi njëkohësisht. Na erdhi dhe lajmi surprizë që do të jemi pjesë në emisione të ndryshme dhe gjithashtu do të jem dhe unë prezantuesja përsëri. Dhe të punosh me këta fëmijë që janë kaq të mrekullueshëm është diçka shumë e rrallë. Jam Ariza Duka dhe jam pjesë e kësaj studioje prej vitit të fundit tani dhe më bukur e kësaj pjese është që kam dhe vëlla Diorin dhe nuk jam vetëm në gjithë këtë rrugëtim kaq të bukur. Si quhesh? Dior. Në çfarë shkolle je ti Dior? Në bashkëllor. Aha, sa kohë ke që punon me profesor Genon? 30. Së fundi ju do të bëheni pjesë edhe një emisioni do të zhvillohet në televizionin Gjirokastra. Si të duket kjo ide ty? E bukur. Ora e fëmijëve do të transmetohet të dielave në ora 10 në ekranin e RTS Gjirokastra. Këtu kemi përfunduar të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur nga gazetarët tan për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajmë bashkë, mirupafshim.